Teuta Tirana është një nga dy ndeshjet e para të javës 20 të Superligës, që luhet të premte në orën 17 në stadiumin Nigo Dovana të Durrësit. Bardhë dhe Blut në këtë përballje vinë pas dy fitoreve dhe tani duan të rikuperojnë me patjetër kundër Egnatias kryesuese. Teuta gjithmonë një skuadër shumë e vështirë, një skuadër e mirë, pavarësisht pozicionit që ka, me lojra që ka bërë, nuk mendoj që meriton atë vend. Gjithmonë me Teutën besoj që kemi vuajtur pak edhe vitin e kaluar pa ndeshjet këtë sezon. Jemi përgatitur shumë mirë besoj gjatë gjithë javës. Kemi vim nga dy ndeshje pozitive dhe mendoj që morali i skuadrës është i lartë dhe shkojmë për të marrë maksimumin. Për Tiranën sfida në Durrës s'do të jetë as pak e lehtë, pasi përballë ka një Teutë të etur për pikë, pasi renditet e fundit dhe rrezikon seriozisht rënien nga Superliga. Normal njësia s'është e mirë hiç, sepse ta shohësh vendin vetin vendin e fundit nuk është gjë mirë. Normalisht duhet i hedhim mbrapa të gjithë ata që kanë kalu dhe të fillojmë që nga ndeshja e nesërme të ecim përpara sepse kampionati është shumë i gjatë, janë edhe 17 ndeshje për të luajt, janë 51 pikë në lojë, kështu që ne do vazhdojmë të ecim, punojmë të ecim përpara dhe të arrijmë sa më tepër fitore, mundësisht që nesër. Nga pozita që jemi ne kërkojmë vetëm fitoren, jo vetëm këtë ndeshje, po çdo ndeshje. Për ne është si finale. Sfida tjetër së premtes në Superligë luhet në Kukës në orën 13:30 mes Verilindorve dhe Egnatias, ndërsa tre sfidat e tjera të javës së 20 janë në program ditën e shtunë.